Në prag të festës së Bajramit, në ambientet e xhamisë e Bu Bekër u shpërndan dhurata për fëmijët jetim. Myftiu Namik Mahmutlari dhe Hoxh Mirel Mazeli dorzuan tek duart e vogla të fëmijëve pako, të cilat me njëherë sollën gëzim në zemrat dhe sytë e tyre. Hoxh Mirel Mazeli për televizionin Sot 7 shprehet se qëllimi i kësaj nisme ishte pikërisht lumturimi i fëmijëve jetim. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit të gjithëmëshirshëm dhe mëshirëplotit, falënderimet i takojnë Zotit të lartësuar, i cili me emrin dhe me cilësitë e tij përmbushën punën dhe veprat e mira. Ne si xhami menduam që këtë fund Ramazani, në prag të festës së Fitr Bajramit, të gëzojmë zemrat e këtyre fëmijëve jetim, duke vënë në praktik thënien e të dërguarit të Zotit Muhamedit alayhis salam, i cili ka thënë te ha dua te habu, dhuroni që të duheni mes njëri tjetrit. Dhe kështu me ndihmën e Zotit falenderojmë Zotin i cili na mundsoi realizimin e këtyre dhuratave simbolike me rastin e festës së Fitr Bajramit. Gjithashtu një falënderim i veçantë shkon edhe për të gjitha ata donatorë të cilët na ndihmuan dhe na mbështetën për realizimin e këtyre dhuratave simbolike, duke lutur Zotin që t'ia pranojë këtë bamirësi dhe t'ia ushtojë në shtëpitë e tyre dhe t'i ruajë ata dhe familjet e tyre. Ndihma e fëmijëve jetim për besimtarin musliman do të thotë shumë, pasi kjo u tregon atyre se pavarësisht mungesave që mund të kenë në jetë, ata nuk do të jenë të harruar kurrësi nga Zoti. Në muajin e madhërueshëm të Ramazanit është rëndësishme kryerja e veprave të mira, ndihmesa e njerëzve në nevojë dhe sjellja e mirë, por akoma më e rëndësishme është që këto sjellje të kryen vazhdimisht përgjatë përditshmërisë së secilit.